E autografe do të mund të japin edhe futbolistet kosovare nëse treguan të sukseshme në arenën ndërkombëtare. Pas vendimit të FIFA-s, zyrtarët e futbollit kosovar janë duke menduar për kundështarët e vashave kosovare. Forward Natasha Kai is one of the players expected to boost scoring. Tani mund të maten me shtetet më të forta të futbollit të femrave. Këtë ja mundsoi përfaqësuese së Kosovës për femra, vendimi i FIFA-s që lejoi zhvillimin e ndeshjeve miqësore. Ky lajm e gëzoi shumë futbollistën Qendresa Krasniqi. Besoj që do na ndihmoj shumë, edhe është ndihmë për neve për me përfaqësu Kosovën në arenën ndërkombëtare. E trajneri i skuadrës së femrave të Prishtinës beson se tash shëtutje do të përmirësohet edhe gjendja ekonomike e cila është e rëndë. Njoja e futbollit të femrave në FIFA me siguri se do të jap hap i cili do të shtijë dhe sponsorët të vinë dhe të marrin klubet dhe klubet të kenë një sponsorizim sa më afatgjon. Për zgjedhja Afërdita Fazliu ka filluar të mendojë edhe për kundërshtarët e parë, por thotë se nuk do të shkojë larg. Po sa i përket aspektit cilësor dhe matjes reale të forcave se ku është futbolli femra në Kosovë, mendoj që ndoshta ndeshjen e parë do ta kemi me një prej shteteve të regionit. Përveç kombëtarës së femrave, ndeshjet miqësore ndërkombëtare